ta shikon se ti, o gjë, ta shikon mos ta fut kot në TikTok, se do na shkojnë në një lavt keq, edhe unë do të zevem, do na fusësh në burkot. Ti tash. Pa, më e kri dhe ti tani të futemi të bëjmë çik çef, të bëjmë çikallat. Ku ti ka po futu se po më foli keq njëri, ti di që unë vras. Ore e kri. Se si shumë po duroj. Futore në TikTok po them. Ti duroj kapu, ti duroj këtë tani, sa ti bën që ka dashur ai po. Ku ti përtajti me? Ku ti përtajti? Ty ore të bërtas, ty po të bërtas. Shumë e që përtet! Hajde lozim! Hajde tani, futemi të që bëjmë ca lek. Të mund do bëjë si kur jam Dubaj, nërsa ti do jesh të kë shpia jote. Dubaj ti e? Po. Hajde sa do të bëjë, sa do të bëjë. Hajde, jemi gati? Se usoj e loda që? Gati, gati! Me sfida kjo. U! Tre! U, haba ti se! Një të përtet! Një! Like and share njërës, like and share, like and share, like and share, shumë like and share, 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 mua, Gjuani, mua, Gjuani, like and share, Gjuani, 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 sa më shumë, Gjuani, Gjuani, një sekund, se nuk për një sfit, kush është me i bukur, që do sfita, kush është me i bukur, gati, Gjuani, sa më shumë, Gjuani, ka shpet më rokjo me, oh, me atë surat që keti shumë e zgjati, madje. Gjuani! Gjuani njerës! Gjuani! Gjuani ju e dini se kush duhet fitoj! Gjuani, Gjuani për Gjuani! Qarë bërë më se kam 10 minuta që të presa atje, bo qarë më merë me të cilularë që ato në shetë! Toro Bell! Bash me këtë fyqën! Ngriu më këtu se kam punë! A jo të re, po unë të vrasore, ka që po të themë? Po e më kërraf të toge! Kusë më kërraf më ndryshë! Si që kjo? Kur kam pëllë gjithë rafi mu? Si o si kush ka... Unë jam në Dubaj të dashur njërës, këshu që Gjuani sa më shumë, Gjuani, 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 Gjuani. Po qare, kjo e pivit të bardhën, o? Ka nda zhjit të bardhën e ka pivit kjo e thot në Dubaj, o? Po qatë bardhën, bardhën, pivit në bërë, nuk e mba një tja? Pivit në bardhën, jemi këte në toga, po? Kjo thot në Dubaj, më që mërëva më kala bëllë, këndës një shasti si celulari. Se këshu është një mua bitë Gjote me akullore! A, gjote me akullore! A, e që rjeshtë, gjote me akullore, gjote me akullore, gjote me akullore, gjote me akullore, gjote me akullore! Po ka stravec, ka atje? A, jo, ka të qaj, ka të qaj! E po fliturovës me pesh në bifa e kuram, pa ishë po të thejnë. A, po të thejnë! A, gjote mua! Pese me patëll gjanë me? Jo, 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 me zemra! Zemra? Gjohani, me gjohani, gjohani mo, aj! Me gjohani sa... Ha, mo që përja gjithë mor fiton kjo, vaj, që... Mos më bëj mua më se të ardha atje dhe e dish të bëja për jo. Të ardha atje dhe të theva atë celularin edhe të bëj dhe pa buton, vetë me buton ka pa ekran. Bërë mua mundi. Nuk vjendo që jam në Dubaj. Qarë Dubaj, thot kjo mëse në oshin nga fishiri, më në oshin vida. Qarë kjo vizë, qarë kjo vizë, qarë kjo vizë. Ja me kjo vizë, po më bush, fiton kjo po më bush. A, vjo! O, kjello jeshtë për mua, Gjuani njerës, Gjuani njerës, Gjuani! Avion, avion, avion jeshtë me i lati nga gjithë, la! A, më burë! Qarë avion, mësë është avion rusë tja këpusë, më qarë? Ej, lëllë, ore, si së më gjuti njëri mu, më la, po me ta ka më gjuni mu, la! Fute në i TikTok univers, në i Luanë, burë! A! Lekë në qëllëi, lekë në qëllëi, lekë në qëllëi, ku për kërë të botë, nuk e të e qëllëi. Qa në lekë në qëllëi? Lekë në qëllëi, lekë në qëllëi. Vërë pitje, me më lekë në qëllëi, vërë lekë në qëllëi. Lekë në qëllëi, qëllëi, TikTok, ma, lekë në qëllëi, TikTok. Lekë në qëllëi, lekë në qëllëi, lekë në qëllëi. Lekë në qëllëi. Lekë në qëllëi. Lekë në qëllëi, me ku janë thonë lekë në qëllëi, lekë në qëllëi. Po si se kuptoj, me shloj, me shloj TikTok, mo. Do fitoj, do fitoj. Gjuani! Kush po fiton? Kjo po fiton? Gjuani, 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 se femra fiton gjithmonë! Qarë femre e thua, më fiton e diun që fiton e më prandojnë, ngriu me, ngriu me ti! Më rritja ty po ky, se përdojnë TikTok! Hajde me këtu! Gjuani njerës, Gjuani një, whup! Dale me këtu ti, dale! Prandoj fiton, që me zbërë fjetër, ta futa njerë e dhipa zeku veta për TikTok e ti! Si e fute Gjuani, unë të qaj Dubajnë të vikë tu, më zua ma Dubajnë ti. Po ka po? Po që bëlla? Si i këmë për një sekundë Dubajnë të djela? Në fa? O mirë ma unë vajta në Dubajnë, po ti si o dhe bështymë në tiri në Dubajnë? O ku ti gjallë si i këmë bështymë në Dubajnë, ta që po më sa pishtë ojnë e blotë marë. Shtarit dolarë, Tita! Këtë pa shtarit dolarë.
Për 70 dolar më bëni të dy këtu si dy majmun të kopshi zoologji. Po, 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 Dvi kapo, atë dvi kapo të provoj. Mbasësh. Ha, i talë, hajtë provoj. Në mbasësh. Unë do mbasësh me dinar. Unë me ty, sa kam parë. Unë do mbasë, si është ka qarë është ka. Hale, unë, ja, ja, futu, futu, këtu, futu. Ha, ma këtë e u qikë, e të përshu. Ja, shimi, ja, përshu, unë shimi, sa do në gjujnë mu të një. Ua, ua, më gjutër me legend. Ua, më gjutër me legend. Ve legend TikTok, mërë, që a thua? Ja, me nuk është legend, kë? Legend. Edhe TikTok e mori vesh e legend, po ikë jetë e godin me legend. Ikë bandi, ikë bandi. Gati! Gati! Jam kapo kaplani... Ua... Së më bjur ka! Së më bjur ka! Po TikTok ato gjenë me precedent penal, i fshinë ma i mëllë, i nga i të përshinë ma i kodit! Që i kini këtë loje, më, që është këtë ti që këtë toqë këtë shumë, që i kini këtë nga TikTok u bëtë ti që këtë toqë këtë, i këmë me, vishë më adjet, i këmë bëtë edhe mëllu me këtë puta laqë këtë, i këmë adjet, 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 i